Nesra kismet, ha? Kismet, Allah. Ti e tora me kon gati? I kom lut me zemër edin, me fasë, Allah, më nësëm me mësku qabe, e fëndëraj Allah që më ka mësku dimje në në më jetën mësku në aqë. Ate më ka mësku në. Ate mësku në. Qashtë. Shtiru, muf. Me telefonoj dhe me tha se kam shprej dëshiren që më faili me qunë në haqë. Edhe shkum me regjistru në këshillin e bashkisë islame në Vushtrinë, edhe ato u interesum edhe na tregun se pa e pos një përcjellës nuk mundu mas me regjistru. Edhe unë e shprejha dëshiren me mbor më failin edhe me shkun atë vend e shajta me vizitu, edhe gëzimi ti është aq i madh që nga muaj i madhërisëm i Ramazanit, kur ik nga të regu mu failit, atëherë dhe më thonë edhe kjo mëndzis për pretë monis. Këmë kënaqë me të nënët mira, këmë kënaqë edhe me susnije, me vëgjën mas pare, kam që më konë i qetë e më konë me i të lutër me familje, me kreslimat, me furë mirë, më së me lëndu, me këkanë me fjallë. I shohë la zëte, na pranën ato lutët e oqët që shkona